Unë jam Sanda Qeleshi, kam 18 vite që jetoj në Britani. Kam bërë bachelorin në shkenca politike dhe master shkencor në siguri ndërkombëtare nga University College London. Tani po punoj si ekspert konsultues në ekstremizmin e dhunshëm, duke mbështetur zbatimin e një projekti të financuar nga GSAF and US Embassy Tirana. Really much to provide technical assistance, expertise to be them in extremism promotion, the Czechian Sigris, the Balkanic Brandimore. Gjithmon kam pas të shirë që të punoj në Shqipëri, përndaj dhe projekte të kam fokusuar në Balkan. Do bësh një takim me drejtorin tim të kabinetit direkt, me që e këtu në Tiranë, që të shofim që mos të të lëmë që i kësh ndoshta. Dakord? Okay. Edhe do flasësh me të, do të lëm një kontakt me drejtorin e kabinetit, ndoshta sot mbas dite ose nesër. Dakor? Okay, thank you.